Mirëmbrëma zonja e zotrinj, mirë se vini, ky është edicioni qendror i lajmeve. Nejtan Gjojdeshi është njeriu që ka marrë përsipër të administrojë një prej institucioneve më të rëndësishme në varësi të Bashkisë Tiranës, ujësjellësin. Por nga ana tjetër, si inxhinier i kompanisë të vëllait, i kontraktuar po nga një institucion pushtetit lokal, siç është bashkia, pa kohë më parë, ka shpërdoruar në mënyrë vërtet të skandaloze paratë taksapaguesve shqiptar për të sistemuar një blok, një lagje të tërë këtu në kino studio dhe cilësia është vërtet e tmerrshme. Qytetarët ankohen për punën që është bërë, ndërkohë që ka ende objekte të papërfunduara, pra punime të papërfunduara, megjithëse parati ka marrë. Fondet publike janë shpërdoruar nga kompania Bean SHPK në pronësi të vullait të drejtorit të ujësjellës kanalizime në Tiranë, Neritan Gjojdeshi. Kjo kompani, ku Gjojdeshi është faqur disa herë gjatë inspektimit të punimeve, ka përfituar nga buxheti i Bashkisë së Tiranës mbi 1.75 miliard lek për rikualifikimin e bllokut 91 tek zona e Ish Kino Studios, nga të cilat 1.4 miliardi ka tërhequr nga thesari i shtetit. Projekti ka mbaruar me afat që vitin e kaluar, por cilësia e punimeve në disa zona lë për të dëshiruar. Sipas kontratës, Bean SHPK duhet të vendoste në zonën e Ish Kino Studios 127 shtylla rreth 400 pem, mur dekorativ, si edhe 36 stola në ambientet publike. Por në një vëzhgim të Channel One, duket abuzimi qartë me fondet publike. Në disa zona të planifikuara për të gjelbëruar mungon bari, stolat, ndriçimi dhe koshat publik. Kjo është një nga lulishtet kryesore të zonës së Ish Kino Studios, por vetëm me tillë nuk mund të quhet. Asnjë stol publik nuk është vendosur. Gjelbërimi është bërë në mënyrën më skandaloze dhe për më tepër shatërvani i ndërtuar në mes është pa ujë. Kjo lulishte bëhet më problematike për qytetarët gjatë kohës së shirave, ku balta mbi zotron kudo dhe shatërvani përfiton për të mbushur me ujin e shirave. Për më tepër, Bean SHPK, kompania në pronësi të vullait të drejtorit të UKT, Neritan Gjojdeshi, ka shfrytzuar disa hapësira publike për të parkuar mjetet dhe materialet e ndërtimit. Shoqëria civile dhe qytetarët e Tiranës janë shprehur skeptik mbi projektin e bashkisë për një park lojrash për fëmijët në hyrje të liçenit artificial, pra të parkut të liçenit artificial. Në mikrofonin Channel One ata thonë se më mirë të ketë një park më pak se sa të prishin pemët. Ky është një projekt për 200.000 fëmijët e Tiranës, kështu që i kërkoj gjithë qytetarëve që të na mbështesin. Një ditë më parë, kryebashkiaku Erion Veliaj i ka kërkuar qytetarëve që të mbështesin projektin për ndërtimin e një parku lorash në liçenin artificial. Këto pamje, me sa duket, tregojnë se qytetarët kanë bërë të kundërtën. Teksa punëtorët tentojnë të rindërtojnë rrethimin e zonës në mbrojtjen e policisë bashkiake, qytetarët nuk duan që mushkëritë e Tiranës të zvoglohen. Nuk jam dakord. Pse nuk jeni dakord? Sepse është një ambient me tjetër qëllim, jo për park. Park mund bëhet diku tjetër ku është më përshtatshme. Bota nuk i ka kodrat e për i bën. Kështu që dëshiroja në një vend tjetër, ka vende të tjera që mund të bëjnë. Nuk kemi dakord se këtu është mushkëria e gjithë qytetit. Nuk kemi kur dakord. Për pemët jo, nuk kem dakord për pemët. Atje ku ka pëllëzim ka jetë, ku ka oksigen. Kështu që pemët zhërë të rapshohen, që është ka pemët. Ndërsa për përfaqësuesit e shoqërisë civile, ky projekt nuk ka një leje ndërtimi. Pra rrjedhimisht është një ndërtim pa leje. Po të shikosh dokumentacionin që këtu ishte i afishuar. Mungon leja e ndërtimit, leja e bashkisë për këtë ndërtim. Dhe nuk ka objekt ku ti mund të vish. Normalisht këta njerëz tash që po ndërtojnë, këta janë antiligj. Këtu do zi policia ti kapi këta. Në një park kombëtar nuk mund të futësh kthetra ti,
të marr japësh një koncesion dhe të ndërtosh diçka për një privat, që nëse do nxjerrë para me këtë parkun kombëtar. Ndërtimi i parkut për fëmijë pritet të përfundojë pas 6 muajsh, ndërsa prerja e pemëve ka shkaktuar një reagim të fortë qytetar, të cilët bëjnë thirrje që parku i lodrave të bëhet brenda zonave të banuara, jo tek parku i liçenit artificial të Tiranës. Ne do të vazhdojmë të gjitha projektet që kanë dobi për qytetin. Unë nuk sprapsem nga asnjë lloj vandalizmi. Unë shpresova që kur Partia Demokratike u mobilizua të shkonte me hunj tek liçeni, mendova që do prishtin lejen e Lulzimbashës për ndërtimin 17 katek e diga. Në fakt vajtën dhe prishin këndin e lorave të fëmijëve. Unë e kuptoj kur i rrit fëmijët në Holland ose kur i rrit në Vjenë, as nuk do t'ja dish se kur rriten fëmijët e shqiptarëve. Tirana është një qytet i rrezikuar seriozisht nga qenë. Bashkia ka menduar se zgjidhja është duke i sterilizuar ata. Sterilizimi periodik dhe reduktimi biologjik është zgjidhja definitive për qendën e rrugës. Teksa mori pjesë në inaugurimin e qendrës së sterilizimit në kombinat, kreu i bashkisë Erjon Veliaj u shprehi bindur se kjo zgjidhje do të funksionojë pasi është praktikë e njohur ndërkombëtare. Vetëm sterilizimi sistematik, ku ato nuk riprodhohen më, dhe vetëm reduktimi numrit tyre prej faktorëve biologjik, ka qenë historia e suksesit që kanë bërë gjithë vendet e zhvilluara. Kështu që edhe ne s'ka nevojë të shpikim rrotën, ne do bëjmë atë që kanë bërë vendet e zhvilluara. Kështu që më vjen mirë që me kolegët, me vullnetarët tanë, me donator tjerë, dashamirës të kafshëve, me qytetarë që i sillin vetë kafshët e rrugës për të sterilizuar, apo me ekipet tona që i kapin në rrugë, unë besoj që brenda këtij mandati ne do shikojmë një numër të reduktuar të kafshëve të rrugës dhe do doja që të mos kishim asnjë ngutë, do ta bënim këtë punë me profesionalizëm. Teksa e këshilloi stafin për të punuar fort, Velia ironizoi edhe ata që kritikojnë çdo punë të mirë të tij. Para se t'ju uroj punë të mbarë, duhet t'ju jap edhe një paralajmërim dhe një këshill. Nuk ka asnjë punë të mirë në Shqipëri që nuk kritikohet edhe nuk shahet. Kështu që mbas të falënderimi, prisni dhe lumin e histerisë. Që për çdo gjë të bukur që ndodh në Shqipëri, sigurisht nuk do të vonoj. Megjithatë, ka një zgjedhje. Punë. Në bashkinë e Tiranës numërohen 15.000 qenë rruge që pritet të nënshtrohen këtij procesi. Njësi edhe të sterilizuar qenë të përbëjnë rrezik në rrugë. Ecim më tej të flasim për një moment të papritur në qeveri, ndryshimet cilat kanë pasur në shënjestër ministrin e financave Shkëlqim Çimcani, i cili i la vend në këtë post Arben Ahmetaj, që gjithashtu është spostuar duke i lënë hapësirë Milba Ekonomit tek ekonomia. Shefi i qeverisë Edi Rama shkarkoi nga detyra kreun e financave Shkëlqim Çani dhe emëroi në vend të tij Arben Ahmetajin. Vendin e lëmbosh nga Ahmetaj do ta zërë zëvendës ministrja e shëndetësisë Milba Ekonomi. Tashmë Shkëlqim Çani do të vijojë të jetë deputet dhe antar i Komisionit e Ekonomisë e Financave. Përmes një deklarate për shtyp që u shpërnda në media në orën 11 të kësaj të martë, zyra e shtypit e kryeministrisë njofton se kryeministri kishte informuar ministrin Çani për vendimin e zëvendësimit të tij me një koleg tjetër dhe i kërkonte vazhdimin e angazhimit me të njëjtin profesionalizëm dhe përkushtim. Largimi i ministrit Çani vjen pas një periudhe me takime të përjavshme mes kryeministrit Rama dhe aleatit kryesor Ilir Meta, i cili shpeshherë ka përsëritur kërkesën për nevojën e impulseve të reja në qeverisje. Menjëherë pas ndryshimeve në kabinetin Rama, kanë reaguar kundështari i tij politik, kreu i opozitës Lulzim Basha. Në një postim në Facebook, Basha shkruan: pasi bëri kurban Shkëlqim Çanin për të mbuluar vjedhjen e 400 milion dollarëve në tatime dhe dogana, me caktimin e Arben Ahmetajt si ministër financash, Rama konfirmoi se plaçkitja, zhvatja, mbushja e xhepave me paratë shqiptarëve janë standardet e tij të qeverisjes. Rama dekoroi sot edhe modelin e koncesioneve korruptive në shëndetësi, një prej vjedhjeve më të mëdha në historinë e vendit, ku u ndan mbi 338 milion euro me miqtë dhe klientët e tij. Këto arnime korruptive pasqyrojnë vetëm interesat financiare të Edi Ramës. Ato do ta thellojnë edhe më tej rekordin e vjedhjes, varfërinë dhe krizën që janë produkte të vetme të kësaj qeverie. Ndryshimi i vërtet nisë me largimin e Edi Ramës dhe bandës së tij plaçkitëse. Ky është momenti i tretë i ndryshimeve në kabinetin Rama që prej ardhjes në pushtet. Më 1 gusht 2014, Ilirian Celibashi dha dorëheqjen si ministër për marrëdhëniet me parlamentin dhe vendin e tij e zuri Ermonela Felaj, ndërsa më 9 nëntor 2015, ministri i drejtësisë Nasip Naço dha dorëheqjen dhe vendi i tij u besua Ylli Manjanit, sërish nga radhët e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Eben Blushi nuk mund mungonte me ironinë e tij në këtë moment të ndryshimeve në qeveri.
Por njërë të vërtetës kështë ndryshim vonuar, sepse financat kanë pasur një grop shumë të madhe në vitet e fundit, një vitet e fundit apo dy vitet e fundit, mos realizim të arrosh të paktën, performanse keqe ekonomike, rritje papunësie, taksat zhbalancuara, shumë pak politika për të varfrit, performanse administratës fiskale ka qenë e dobët, kështu që besoj që është një ndryshim i vonuar, problemi nuk janë emrat, është mënyra si po qeveriset. Pra, në qofë se ka një arsye për të shikuar në të qeveri është metoda qeveristës. Më shumë se emrat. Mënyra si po qeveristës s'është drejtim në dur, do thoshe. Sepse kjo shpreh është bërë kështu si mot tani. Ka arsye të ndërmerren politika pak më të arsyeshme për të mbështetur të varfrit, për të mbështetur interesin publik, për të mos deleguar gjitha shërbimet publike tek privatet siç po ndodh, për të frenuar koncesionet, për të forcuar, duhet ta theksoj, të interesin publik, sepse nuk po kuptohet ku fillon dhe ku mbaron interesi publik dhe ku fillon dhe ku mbaron interesi privat. Ecim më tej në një konflikt të ri që është hapur mes presidentit Nishani dhe kryeministit Edi Rama. Në fakt, kreu shtetit nëpërmjet ZDNC-s ju përgjigj një lloj ironie që përdori kryeministi gjatë një interviste televizive ku e cilësoi Nishanin si zëvendësues të shefit protokollit në pritjen e sekretarit amerikan të shtetit. Deklarata dhe kryeministrit Rama në një emision televiziv për pritjen që presidenti Bujar Nishani i bëri sekretarit amerikan të shtetit John Kerry në aeroport konsiderohen fyese nga presidenca. Rama kishte thënë se Nishani kishte zvendësuar shefin e protokollit në pritjen e Kerryt. Mirpo presidenca kërkoi që ai të tërheq komentet fyese duke theksuar se bëi fjalë për agjendën e përcaktuar nga ambasada amerikane. Kërkesa e sekretarit Kerry e përcjell përmes ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë për të takuar presidentin e Republikës gjatë mbërritjes së tij në Shqipëri ishte një nder i veçantë dhe respekt nga institucionit dhe vetë presidentit Nishani. I kërkojmë kryeministrit të vendit të tërheq menjëherë deklaratën fyese dhe spekulative ndaj presidentit të Republikës dhe sekretarit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi një qëndrim i tillë nuk përfaqëson nderimin dhe mirënjohjen që shqiptarët anë mban botës kanë ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe popullit amerikan. Por në vend që të tërhiqte komentet e veta si u kërkua, kryeministri Edi Rama reagoi në Facebook duke e thelluar dhe mëtej konfliktin me presidentin. Presidenca më ka keq kuptuar, thjesht isha dhe jam i keqardhur që presidenti i Shqipërisë i doli avionit përpara. Si e pse kjo s'ka pikë rëndësie, shkruan Rama. Nuk mund mungon ndonjë konflikt edhe për këtë çështje. Megjithatë, Partia Demokratike nuk i kurseu akuzat përsëri ndaj kryeministit Rama, përsëri duke e fajsuar atë si mbrojtës të deputetëve të inkriminuar, cilëve po ja uruan mandatin forcërisht madje edhe në gjykat. Edhe pse lufta kundër korrupsionit dhe reformimi i drejtësisë janë prioritete kyçe, të theksuara edhe nga sekretari Kerry, me 14 shkurt, Edi Rama sërisht vazhdon në drejtim të kundërt, duke i bërë presion gjykatës kushtetuese të mos zbardhë vendimin për kokdhimën dhe duke penguar kështu kuvendin të shkarkoi tre deputetët e tij të kapur në flagrancë, duke mbrojtur aferat e tyre me paratë dhe pasurinë e shqiptarëve. Ky është prioriteti Edi Ramës dhe jo drejtësia dhe lufta ndaj korrupsionit. Ky është modeli që ka ai për drejtësinë, ta ketë nën kontroll, ta urdhëroj. Drejtësi që nuk ndëshkon njerëzit e tij, drejtësi që nuk lufton korrupsionin e njerëzve të tij. Edhe një vështrim lajmeve nga kronika shkurt për ngjarjen e regjistruar një ditë më parë, zbulimin e një kufome në malin e Dajtit dhe tashmë ekspertiza dhe analiza e ADN-s ka çuar në identifikimin e trupit të pajet gjetur të groposur nga një bari dhe bëhet fjalë për shtetasin 36 vjeçar Vasil Biba. 36 vjeçari rezultonte i zhdukur 2 muaj më parë pasi kishte mashtruar shumë persona. Emri i tij figuronte në kërkim për akuzën e mashtrimit financiar, pasi nga hetime rezultonte se Biba pak muaj më parë kishte shitur të njëjtët apartamente më shumë se një personi. Kjo do ta vështirësojë ndjeshjen me hetimin policor për gjendjen e vrasëve, pasi bëhet fjalë për shumë konflikte financiare. Kjo jo vetëm për provat e pakta të gjetura në vendin e ngjarjes, dhe normalisht për shkak të denoncimeve për shitjen e apartamenteve tek shumë persona. Ngjarja e rënd u regjistrua një ditë më parë kur trupi i pajet u zbulua gjatë një kalimi rutinë të një bariu dhe qeni cilit pikasi gropen ku ishte vrarë dhe mbyllur pra pikërisht 36 vjeçari.
Ministri Bujqësisë Edmond Panariti shfrytëzoi një vizitë në Lezhë për të ftuar investitorët e huaj të jenë gjithnjë më të vëmendshëm ndaj produkteve bujqësore shqiptare dhe të investojnë aty. Ministri Bujqësisë Edmond Panariti ishte në Lezhë ku ka parë nga afër një fabrikë të përpunimit të fruta perimeve, duke kërkuar që e gjithë bujqësia shqiptare të funksionojë siç duhet. Pse jo? Edhe sipas këtij modeli. Partneritetin e ka me tregun e brëndshëm dhe eksporton në vendet e rajonit, kryesisht në Kosovë, madje edhe në këtë moment që shikojmë kemi trailer që presin për të ngarkuar me produktet jashtëzakonisht cilësore. Kërkohet shumë të përprodhim në mënyrë që ne të plotësojmë kërkesat e këtij tregu të madh dhe sfida jonë është të zgjerojmë me kuraj ose sipërfaqen e kultivuara me perim. Prodhimet e konservuara shqiptare janë drejtuar dhe tregjeve të huaja. Andrei Sabulov, një biznesmen ukrainas që është afruar për të eksportuar prodhimet e fabrikës, thotë se cilësia e tyre është shumë e mirë. Në Ukrainë, dhe shumë i kënaqur me madhra, dhe mendojmë që do të jetë sukses me madhra Amarildo në Ukrainë. Kjo fabrik aktualisht eksporton produktet e saj në vendet e rajonit, por që synon që aktiviteti të shtrihet edhe më gjerë. Shkojmë në disa zhvillime ndërkombëtare. Kreu i qeverisë britanike David Cameron shpreson se Brukseli do të sigurojë mbështetje për kërkesat e tij lidhur me reformimin e BE-s si një lloj kushti për ta mbajtur ende në këmb marrëdhënien mes shtetit ishullor dhe kontinentit plak. Kreu i qeverisë britanike David Cameron ndodhet në Bruksel për të biseduar me presidentin e Parlamentit Evropian dhe me anëtarë të tjerë të parlamentit në përpjekje për të siguruar mbështetje për kërkesat e tij lidhur me reformimin e BE-s. Bisedimet vinë në prag të një samiti ditor të liderëve të Bashkimit Evropian që nis ditën e enjte. Presidenti Martin Schulz deklaroi se parlamenti nuk do të bllokojë marrëveshjen për të mbajtur Britaninë në Union, por as nuk mund ta mbështesë plotësisht atë. Unë përsëris atë që kam thënë në Londër. Pasi të arrijë një marrëveshje me krerët e 28 vendeve, atëherë do të ketë një debat konstruktiv në Parlamentin Evropian. Por të jemi të qartë, asnjë qeveri nuk mund të shkojë në parlament me një propozim dhe të presë garanci për rezultatin. Gjatë fjalës së tij, Schulz gjithashtu theksoi se roli i parlamentit nuk është të bllokojë marrëveshjen, duke i cilësuar operacionet politike të tilla si të brishta. Ditën e hënë, kryeministri britanik David Cameron zhvilloi një vizitë në Francë ku u takua me presidentin francez Hollande. Gjatë takimit të tyre mësohet se dy liderët patën bisedime konstruktive mbi argumentet e Britanisë. Ndërsa presidenti i Këshillit të Evropës Donald Tusk deklaroi se negociatat mbi kërkesat e Britanisë ishin në një moment kritik dhe paralajmëroi se rreziku për një ndarje me Mbretërinë e Bashkuar është real. Ndizet edhe më shumë fushata elektorale brenda partive politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të dalë si kandidat, pra mes atyre që janë vetë ofruar për të qenë kandidat për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jeb Bush, kandidati republikan, ka marrë një mbështetje shumë të rëndësishme atë të vllajt të ish presidentit George W. Bush. Ish presidenti amerikan George W. Bush i është bashkuar fushatës elektorale presidenciale në Shtetet e Bashkuara, në mbështetit të vëllajt të ti, Jeb Bush. Ky i fundit synon të fitojë në nominimet e republikanëve për balë kundërshtarve të ti të fort, Donald Trump dhe Ted Cruz. Zgjedhjet e radhës do të mbahen në Karolinën e Jugut ditën e shtunë. Pak ditë përpara se qytetarët i drejtohen kutive të votimit, ish presidenti ka vizituar veteranët që morën pjesë në fushat. Puna e presidentit është shumë serioze dhe kërkon gjykim të shëndoshë dhe ide të mira. Unë nuk kam asnjë dyshim që Jeb ka eksperiencën dhe karakterin e duhur për të qenë një president i madh. Jeb Bush, ish guvernatori i Floridës, ka shpenzuar shumë të mëdha parash për fushatën e tij, por impakti tek zgjedhësit nuk ka qenë i duhuri. Ai vazhdon të ngjitet pas rivalëve të tij brenda partisë, Donald Trump dhe Ted Cruz. Deri tashmë familja Bush nuk ishte përfshirë në fushatën presidenciale për të mbështetur Jeb, por javën e fundit afërmit e tij kanë qenë aktiv për të përkrahur kandidatin e familjes së tyre. Në një debat televiziv, biznesmeni miliarder Trump kritikoi presidencën e George W. Bush, duke akuzuar atë se gënjeu për motivet e luftës në Irak, e cila sipas tij ka destabilizuar Lindjen e Mesme. Shërbimi hapësinor NASA ka zbuluar se janari që sapo la më pas ka qenë edhe muaj më i nxehtë dimror që prej vitit 1910 dhe 1810 në fakt, pra prej më shumë se një shekulli. Por nga ana tjetër, paralajmëron edhe një situatë tjetër, një dimër përsëri të ngrohtë dhe një verë shumë të nxehtë.
Pasi 2015 u certifikua zyrtarisht si viti më i nxehtë në tokë në 136 vitet e fundit, 2016 nis edhe më keq, duke regjistruar për muajin janar një rekord të ri në termometër. Janari që sapo kaluam sipas të dhënave të NASA-s, Agjencisë Kombëtare të Aeronautikës dhe Hapësirës, ishte më i nxehtë që prej vitit 1880, që është edhe viti prej nga ku filluan të ruhen këto të dhëna. Temperatura globale arriti në janar 1.13 gradë Celsius më shumë në krahasim me mesatarën e viteve 1951-1980, që është edhe parametri i përdorur nga Agjencia Amerikane që mat trendin e temperaturave. Ndërkohë temperaturat e pazakonta kanë prekur edhe vendin tonë, ku termometri shënoi të martën 28 gradë Celsius. Edhe pse shkurti konsiderohet muaj ku dimri shënon pikun e tij, temperaturat e larta na kthejnë në verë. Sipas meteorologëve, temperaturat do të pësojnë rritje të menjëhershme dhe në ditët në vijim ku do të shkojnë deri në 27 dhe 28 gradë Celsius. Ndërsa në zonat malore do të ketë vranësira dhe shira të përkohshme. Ulja e temperaturave do të nisë ditën e njëjtë, por sërish në fundjavë moti do të jetë i ngrohtë. Por temperaturat më shumë i ngrenë në këtë edicion live si gjithmonë Showbiz. Lideri Eagles of Death Metals, Jesse Hughes, thot se nëse Secili në Bataclan do të kishte armë, masakra nuk do të kishte ndodhur. Komentet e tij vijnë pasi banda rikthehet në Paris në ndërim të 90 fansave që u vran nga militantët islamik në koncertin e tyre 3 muaj më parë. Hughes, një mbështetës i kandidatit republikan Donald Trump, si edhe një antar i shoqatës kombëtare të armëve, vënë në pikpyetje çështjen nëse ligje strikte të Francës për kontrollin e armëve do të kishte shpëtuar jetën njerëzve atë natë tragjike. E di që njerëzit nuk do të jenë dakord me mua, por atë natë armët do t'i bënin ata të barabartë. Taylor Swift ka triumfuar në ndarjen e çmimeve Grammy në Los Angeles, ku albumi i saj 1989 u nderua sërish me çmim ashtu si edhe vitin e kaluar. Këngëtarja, e cila është femra e parë që fiton këtë çmim dy herë rresht, gjithashtu ka fituar edhe çmimin e albumit më të mirë pop dhe videoja më e mirë muzikore për Bad Blood. Rapperi Kendrick Lamar ka fituar më shumë Grammy, 5 të tilla, ndërsa këngëtari britanik Ed Sheeran gjithashtu fitoi 2 çmime të Grammy të tij të parat për këngën e vitit dhe performancën më të mirë solo pop në hitin e tij numër 1 Thinking Out Loud. Justin Bieber ndodhet në turneun e tij për të promovuar albumin e fundit, i cili ka rezultuar tepër i suksesshëm, por duke se këngëtari i është dashur të ndërpresat të pasi i duhet të paraqitet në gjykat. Bodyguardi i këngëtarit kanadez, Dwayne Patterson, është akuzuar se ka mbyllur një fotograf në një restorant dhe ka ushtruar dhunë ndaj tij në janarin e vitit 2014. Ky incident mendohet të ketë ndodhur vetëm disa orë përpara se Bieber të arrestohej nga policia, pasi drejtonte mjetin e tij nën efektin e alkoolit. Ndërkohë që çështja ligjore e Justin është zgjidhur, rasti i bodyguardit të tij tashmë është bërë një problem, duke bërë që 21 vjeçari të ndërpres turneun e tij Purpose. I lajm shokues kë. Ecim dhe e mbyllim këtë edicion lajmesh, por duke u kujtuar gjithmonë faqen tonë internet channelviz1.al, ku mund të edhe të merrni më shumë informacione. Faleminderit që na ndoqët, por mos u largoni. Pas pak do të jemi në intervistë me shefin e departamentit për marrëdhëniet me jashtë, politikën e jashtme në Partinë Demokratike, Krishtin Çollaku.